Në vitin shkollor 2021-2022, duke përfshirë edhe gjysmëvjetorin e parë të këtij viti shkollor, 505.000 nxënës janë që regjistruar nga shkollat e Kumanovës. 124 prej tyre janë larguar për shkak se janë shpërngulur në një komunë tjetër të vendit, ndërsa 391 nxënës për shkak të zhvendosjes në një shtet tjetër. Të dhënat i bëri të ditura sektori për arsim i komunës. Sociologu Ali Pajaziti shpërnguljen në vende tjera, e cilëson si plak të dhimshme, ndërsa shton se ky trend nuk ka të ndalur. Në bizotoran, ai mendësia se ky vend nuk bëhet, dhe se sa do që neve të punojmë dhe të veprojmë dhe të avancohemi, të ngritemi dhe të iluminohemi, është e kotë, sepse në fund vendos padroni. A padroni për momentin është partia ose partit të cilat pra me qelsin e poltronizmit dhe me qelsin e atyre të dëgjushmive, vendosin për fatin ton, vendosin për fatin e individve, por vendosin për fatin kolektiv, për fat keq. Fenomeni i shpërnguljeve jashtë vendit ka prekur çdo qytet. Në 4 muajt e kaluar apo gjysmë vjetorin para prak, rreth 200 nxënës të shkollave të Tetovës kanë nikur jashtë shtetit. Kjo nuk kupton si janë shuar rreth 8 paralele. Me fillimin e gjysmë vjetorit të dytë në shkollat fillore dhe shkollat e mesme, ne si sektor për veprimtari publike, kërkuam informacion nga të gjitha shkollat fillore dhe shkollat e mesme të komunës Tetovës që të na japin të dhëna se sa nxënës kanë marë fleç për ngulje dhe kanë lëshuar shkollën, ku si pas informacioneve të mara nga shkollat fillore, fleç për ngulje kanë marë 143 nxënës, ndërsa nga shkollat e mesme, fleç për ngulje kanë marë 59 nxënës. Në qoftë se këta numra i përlogaritim në numër të paraleleve, duke marë minimumin ligjor prej 25 nxënës në një paralele, i bie që kemi 8 paralele më pak. Në gjysmëvjetorin e parë të këtij viti shkollor, nga prilepi janë regjistruar 130 nxënës. Sociologu Pajaziti apelon te institucionet për të nxitur shpresën tek të rinj dhe pjesa tjetër e popullatës, sepse siç thot, po na ikën rinia dhe qytetarët me diploma.